Stefan, të dhejnë, ashtu si që tashë dhe në fillim, kjo është një proces i cili përregjistorin ka gjatë 10 vite. Për neve që kemi qenë në produksion, pra 5 produksione kanë produkt të film, ka qenë natyrisht pak më e letë se sa puna e regjisorit, po mërë gjithë atë dhe ne jemi balafaqu me 5 vite involvim po thuaj se të gjdo ditëshëm në projekt. Dhe pa tjetër se ka qenë eftirë, si do mos marë parasysh kur dihet se me qëfar loj bugjetësh veprojnë produksionet rajonale. Po vjen të thuhet se 5 shtete kanë produkte film, natyrisht kjo është një film kroat, i produksionit Kinorama nga Zagrebi, në bashkëprodhim me produksione tjera të pavarura nga Kosova, pra me produksionin Buka, me mua si koproducent, pastaj me Bosnjë-Hercegovinën, Slovenin dhe Italinë. Pra bëhet fjalë për 5 shtete cilat themi kanë arrit ta krijojnë këtë projekt. Dhe pa tjetër se ka qenë vështirë, jemi ballafaqu edhe me pandeminë, këto 2 vite, themi, filmi është mendu që të gjirohet njerë në vitin 2019, është shty, pastaj 2020, ndodhe edhim krejt, dhe me gjitha vështërsi tjera të vaksinimit, testeve, anti-Covid dhe tjera, filmi ka arritë të gjirohet në vitin 2021. Filmi është gjiru në 3 lokacione, në 3 shtete, pra në Bosnjë, në Shumicë dhe në Itali e Kroaci. Vlerë të thuhet që filmi është gjiruar në Shumicë në Bjellashnicë, është interesant për shikuesit në Shqipëri. Bjellashnica është një kodër e madhe në të cilën janë zhvilluar lojrat olimpike të vitit 1984, pra Sarajeva 1984, dhe njëni prej skijatorëve të njohur amerikan atëherë në slalom ka fituar dhe medaljen e art. Pra është një janë vargmalje të njohura shumë për gjithë ata që kanë jetuar në ish Jugosllavi, por edhe për shkak të lojrave olimpike dimrore.